Sektori i promocionit dhe zhvillimit të turizmit në bashkinë e Maliqit vijon takimet për shkëmbimin e eksperiencave të ndryshme në zhvillimin e aktiviteteve artistike e kulturore. Takimi më i fundit u zhvillua me përfaqësues të sektorit të rekreacionit dhe turizmit të bashkisë Pogradec, ndërkohë që duke qenë se po afrojnë festat e fundvitit, përgjegjësi Endria Xhi thosë se do të ketë një larmishmëri aktivitetesh, ndërkohë që për sa i përket pjesës së turizmit, do të ketë organizime për të vizituar atraksione turistike që ka kjo bashki. Sektori i rekreacionit dhe turizmit pati një takim me sektorin e zhvillimit të turizmit në qytetin e Pogradecit, ku kryesisht shkëmbyem eksperiencat tona lidhur me aktivitetet të ndryshme për zhvillimin e turizmit. Qyteti i Malishit është një qytet i vogël, por me pasuri të mëdha të vizitueshme. Ne kemi nxjerrë një databazë e cila do të pasqyrohet edhe në websajtin e bashkisë Maliq, ku janë gjitha vendet e vizitueshme, kryesisht Kalat, Liqenit, Akunajor, që i kemi kryesisht në zonën e fshatit Dushar, Sipër. Ne jemi duke u marrë gjithashtu edhe me krijimin e një grupi të rish, të cilët do të ngjitin dhe do të vijnë në ato vende të vizitueshme në qytetin e Malishit, dhe po merremi kryesisht me krijimin e këtij grupi. Ne po mundohemi gjithashtu të krijojmë dhe një takim me bashkinë e Korçës dhe të treja bashkit të krijojmë një aktivitet të përbashkët për të shfaqur gjitha vendet e vizitueshme ku dhe turizmi është i zhvilluar në qytetin e Maliqit, të Korçës dhe të Pogradecit. Gjatë muajve të verës, ky sektor ka zhvilluar një sër aktivitetesh artistike, ku një pjesë e mirë e tyre janë mbajtur tek Pylli i Fazanëve, një atraksion turistik i rijetësuar para 3 vitesh me anë të një investimi të bashkisë Maliq, duke u kthyer në një ambient të pastër e Çlodhës. Pylli i Fazanëve është tashmë një atraksion mjaft i vizituar, ku jo vetëm në përditët e zhvillimit të aktiviteteve, por çdo ditë nëse ju shkoni në Pylli i Fazanëve, aty do të gjeni turistë të cilët shkojmë për të vizituar, pasi ambienti është tepër komod, ka vendet e cilat në natyrë mund të gatuash, kemi mjaft kafshët e cilat mund të vizitohen nga turistët të shumët. Është vërtet një ambient fantastik për të kaluar momente të qeta me familjen, por edhe me shoqërinë.